Unikatili, ça ndodh midis teje dhe Unikatilit? Ti je simbolit, domethënë i OTR-it, ai je simbolit të TBA-s, ça ndodh midis teje dhe atij? Midis me dhe atij s'no sen, ai s'ka kur qysh më shti me mu. A jo se... Jo se... Çfarë ka ndodhur në fillim? Një sekond, një sekond. Një sekond, një sekond, një sekond. Qetësi. Jo, kur të kemi Unikatilin këtu, s'keni. A, ashtu dhe. S'vje këtu e. S'vje se jeton në Amerikë. Tani më shpjego pak këtë faktin. Çfarë ka ndodhur midis Ai flet, ai flet për Skënderbej, unë për balena, unë flas për 2010 nga dal laptopa, e kupton? Skënderbej. Po mi dakord. Ai që fol për Skënderbej, ai që të shurë me lejn, ai që gjithë sen për kres, s'ja vjell për ku i dejn. Dua e dashuroj domethënë si më thonë stilin e Lil Wayne-it. Ai që të shurë me lejn, ai që të shurë me lejn, ai që gjithë sen për kres, s'ja vjell për ku i dejn. Që shumë rap për bejn, kër e bojn, nuk e thej, ka që ku kush na lyp, i ka zonë ku na qejn. Nëse nuk ta mushë synin, pun hek, qa që.